si piti në është pak si provoku, se po që një zre kam që me që pak me të pak me disa si më apet për më qenit, se lindin më apet, për shumë apet se shumit sa të gjallarë, për shumë shtetë të arabe, ma shumë intereson për traditat të arabe, se sa për imit. Shumë një kush kemi shtetë të arabe, ma shumë dituri për apet, pa traditin e vini të knera. Se përzin shumë herë të arabe, dhe kete lindin islamin më arabe. Pak një shqerim të shkur, lindin me ketë. Vetë prezenca jo në mesin t'ju tregon se nas kemi mësu tradit arabe e asë që nga ka thonë dikush me praktiku tradit arabe për kundra zi neve edhe shëriat edhe feja për edhe ogjallarët e tonë, profesorët e tonë ne kam mësu se kemi haram traditin arabe me e bartë këto nas kemi shku atje me mësu arabizm kemi shku me mësu fej kur më mësu Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Desha me thonë se vetë fakti që na jemi prezent para juve me teshat që i kemi, me formën e bisedimit që i kemi, me gjunë që i posedojmë, janë argument se këtë fakt nuk qëndron dhe nuk është e vërtet një gjë e tillë. Se na si kemi pru as teshën arabisë këto, as veshën arabisë, as të folmën arabisë, se kemi pru as darsmën arabisë, as vdekin arabisë, na do përthonë kemi vazhdu me jetu si jetoj muslimat të tonë. Natyrisht, disa tradita që janë ndesh, që binë ndesh me islamin, me Kur'anin, me sunnetin, kemi të regu se ato nuk banjë. Bilis janë tona ato, se janë tonat, janë tradita jo muslimone. Shëshune, ma shumë kam drejtë me folë për tradita italiane, për tradita amerikane, se dikush e kipa ka shku për një goj buk atje në Gjermani, në Zvicër, edhe mundot traditën në Gjermani, në Zvicër, së Amerikës, Italijës, ku të qësh mundot me e barë të ne. Për me shku misa feshtë, është dushti me marë termin një afër para. E në për djavë gjithë ditëri, ama pse atje në Zvicër dushme marë termin, që edhe këtu e ta imponon me marë termin ta. Banti me shku direkt të dira, një më shku zimës. Në shmetisht telefon, mas një avajt të ajo për terminit. Këtë e në tradita të uja, që si kemi në tonat, që kanë fillu njerëzit e darës matë mi bo lam gjbura e gra. Mi bo lam gjbura e gra. Apo? Kjo është tradita ujë, së është e jona. Nëse kina pas këtë zanat. Ne kina pas zanat, burat me net të oda e burave, e grat me net të oda e grave. Apo? Kjo tradit pika erë. A pja rabi e pro dikusha? Apo ato shqiptarët e tonë të partë, a pja rabi e pa të në marë kjeta? Tradit e atinve, ato këto në akonë. Akonë tradit, që shka me mbroj të rivin për i zinas, me martu ma tri. Pështë që ka bo 25 vetë, 27 vetë, ale i rrisë të tja mëne. Parën, ale i rrisë të tja mëne. 27 vjetë, 30 vjetë i ka bo pa martu, alo e ri janë. Po për para që kanë bo? Për të ambroj të rivin prej haramëve, prej gjunave, e kanë martu herët. I ka bo 7-18 vjetë, e kanë feju, edhe maksimum dhe 20 vjetë e kanë martu. Edhe aj lole vëto, dhe nësë ka martu. Këtë e në tradita tona shqiptare. Dhe na kërë flasme për do punë të mira, na flasme për traditat e mira që i kam pas para ardhësit e tonë, gjyshit e tonë, babalart e tonë. Na ato i lipna. Kur të na në ligjerata, edhe i sfidej gjithë, nuk kemi përmenjë tradita arabe, që na me bo si kur bëjnë arabe. Ketë pëse kështu në kam mësua qala, pëse kështu në kam mësu profesor të tonë. E jo në është, traditat e mira tona që i kemi, mi vazhdu, Arab në të mëjnë traditat e veta, na shqiptarë të mëjnë traditat e tonë. Ama edhe e diçka, nuk ka vend për traditat as të Amerikanve, as të Francezve, as të Italianve, as të Vistranve, edhe ato si pranojnë. Ja, barabar me krejtë, nuk ka mundësia Arab s'ki zdojnë, ama Amerikanë s'ki mëzhe, ja, as jonë as mundët. Ja dërim si jemi, ja kina me bolam që krejtë. Allah është për lefë. Thank you.